Kryeministri i Serbisë Milosh Vucevic ka thënë sot se do dëshironte të dinë nëse është i mundur përfundimi i problemeve në Kosovë, por ka frikë se nuk është kështu dhe se do të reagojë bashkësia ndërkombëtare. Për sërin ndaluam hyrjen në territorin e Kosovës dhe Kosovës, tha ai. Dështoi se nëse situata ishte ndryshe, qeveria serbe do ta kishte mbajtur seancën ceremoniale për shënimin e festës kombëtare të Vidovdanit dhe 635 vjetorit të ngjyrave në Kosovë, Gracanizio në Krushec. Ai po ashtu tha në seancën e dieshme se është biseduar dhe propozitën e serbëve në Kosovë, punësimin e tyre dhe format e tjera të ndihmës, por edhe me gjitha këto rrethana pa numër, tani kemi kryer me sukses promovime përfundimtare në shkollat fillore në territorin e Kosovës dhe me to histe kësoj kryeministri. Ai theksoi se edhe pse kryeministri i Kosovës Albin Kurti vazhdon të zbatojë politikën e tij, serbët do të jenë të durueshëm dhe të kuptojnë rrethanat. Vucevic përkujtoi se përfaqësuesit e autoriteteve në Prishtinë kanë kryer sulme të objekteve caktuara të Elektroprivreda Serbie të premten. Shpresoi që dikush nga zhvishuajtëri bashkësi ndërkombëtare të reagojë, por kanë frikë se jo, do të jetë vetëm mesazh boshe. Të dia ishte provokim, dhe përfaqësuesit e regjimit të Kurtit, domethënë autoritetet në Prishtinë sulmuan disa institucione.